Tani, një martes e cila është e lidhur në letra, ose ajo martesa klasike me cilën paktën brezi im është rritur, është edukuar, dhe ashtu edhe veproj kur lidhi martesën e vet, në raport me ligjin ka disa lloj detyrimesh. Dhe këto kryesisht lidhen me regjimin pasuror martesor kryesisht. Që njerëzit e din, ose çiftet e din, që kur lidhen në një martes, çdo gjë, çdo lloj pasurie që vendoset gjatë martesës, e the me dhimbje këtë që ka arritur martesa të shkoj drejt kësaj ngjizje, ata e din që kjo pasuri është e tillë dhe është e prezumuar 50% me 50%. Pra të dy partnerët do të ndajnë pasurinë e vend gjatë martesës.